Rikthimi i dytë i Francës në botën shqiptare nga Mero Baze. Një nga arsyet përse Kosova e fitoi betejën diplomatike me Serbinë në vitet 90 ishte Franca. E paraqitur si vend pro-serb dhe me plot histori miqësie me Serbinë, shqiptarët kishin të drejtë të ishin skeptik ndaj saj. Por një paradite në pranverën e vitit 1990, Ibrahim Rukova trokiti në ambasadën e Francës në Beograd për t'i treguar ambasadorit francez vendimin e shqiptarëve të Kosovës për t'u shkëputur nga Serbia. Biseda që ishte rregulluar me një protokoll strikt dhe natyrisht me plot bezdi për të dëgjuar diçka që nuk donin të dëgjonin, përfundoi e tej zgjatur dhe me një admirim të diplomatit francez për leadershipin e ri të shqiptarëve të Kosovës. Mënyra se si Ibrahim Rugova e tërhoqi Francën në anën e Kosovës me stilin e tij paqësor, pro-dialogut dhe mbi të gjitha, me bindjen e tij si studenti Sorbonës se demokracia franceze nuk toleron barbarin, arriti ta kishte atë aliatin konstant për 10 vite të rezistencës paqësore, që e pritën në Elize, dhe që fotografia e tij është në korridorin e Ministrisë së Jashtme franceze si një nga udhëhecit aliat të Francës që bën histori. Fal kësaj, u arrit që Franca të bëjë vendi mikpritës i konferencës Rambujes dhe Parisit, që mbulosën hyrjen e NATO-s në Kosovë dhe çlirimin nga Serbia, duke bërë një përmbysje historike të paragjykimit ton për Francën pro-serbe. Edi Rama është udhëheqësi i parë i Shqipërisë që po e bën këtë përmbysje. Ai, përmes stilit të tij, herëherë të qortueshëm nga etika diplomatike, por funksional, përmes raporteve personale të krijuara me presidentin Macron, të cilit para 7 vitesh i pati rekomanduar një paratletës si të vetat, dhe rolin që ka luetur në procesin e vështirë dhe shpeshherë të minuar të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, arriti ta bindë presidentin e Francës të bëjë një vizitë zyrtare në Shqipëri, e para e këtij lloji në historinë mes dy vendeve. Vizita filloi me dekorimin e Ismail Kadares dhe përfundoi në një darkë tërësisht miqësore deri më 3 pas mesnatë në Pallat të Brigadave, ku presidenti francez harroi protokollin zyrtar. Të fundjavë ishte koha që ai ia ktheu nderin Shqipërisë, duke bërë një pritje zyrtare me protokollin më të lartë të Francës për një udhëheqës të një vendi mik dhe me vlerësime maksimale për shndërrimin e Shqipërisë në rolin e saj në rajon. Dhe përmbysja është e jashtëzakonshme. 4 vjet më parë, kur ish presidenti Sarkozy vizitoi privatisht Tiranën, duke shoqëruar gruan e tij, këngëtaren Carla Bruni, dhe u deshte shkonte me këmb nga kryeministria në presidencë, gjëja e parë që tha si përshtypje ishte se nuk ishte parë gra të mbuluara me shami në rrugë, çka tregon se paragjykimi i tyre për Shqipërinë, distanca kulturore dhe shpirtërore kanë qenë shumë të mëdha. Pas 4 vitesh, presidenti i Francës arrin të thyej çdo protokoll me një darkë njerëzore deri pas mesnatë, ndërsa kryeministri i Shqipërisë pritej prej tij me protokollin më të lartë të mundshëm. Ky është rikthimi i dytë i Francës në botën shqiptare, pas asaj që ka bërë për Kosovën. Madje fal atij investimi që Franca ka bërë për Kosovën, ky rikthim i dytë është dhe më i rëndësishëm, pasi tema e parë e kësaj vizite është përsëri Kosova. Por për fat të keq, aty mungon njeriu që u hoqi nga duart Francën serbe dhe e kaloi në anën e tij.